Umeri radiallahu anhu dhe historia ti e bukur e pranimit të islamit daton në vitin e 6 të hijre, në vitin e 6 të profecis, në vitin e 6 të profecis në muajnë dhil hijgje. Umeri ishte një armik i përbetuar i islamit, por nëse do të shfletojmë historinë e islamit, nuk do të hasim shumë emrin e Umerit si armik. Pra ishte armik, po jo nga ato të zelshmit e mdhej. Ishte i ri, ndaj dhe një ditë për i ditë është ai nëzitet nga shokët e ti, nga njerëzit e Mekës, për të ndërmarë një vëprim të e për të ligë, cilë ishe vrasja e profetit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Dhe niset Umeri, radiallahu anhu, ishte njëri i guximshëm, i keqë kuptuar guximi i ti sot, i keqë kuptuar nga anë e muslimanve guximi i ti sot, dhe më thënë, trimrije e tilë. Tre ditë pare se të bëhej musliman, Umeri, radiallahu anhu, u bë musliman gjëgjaj i pejgamberit alayhi salatu wasalam, Hamze, luani Allahut, Hamzai, i biri Abdul Muttalibit, i cili u bë rastësisht musliman, pra nuk u bë me bindje, po u bë rastësisht si pasoj një gjesti të Ebu Xehlit që kishë bë me pejgamberin. Niset Umeri radiallahu anhu duke vesh rrobat e luftës, duke vesh armët, pra i armatosur me armët e kohës deri në dhëmb, sikurse i thon, dhe niset rrugës për tek profeti alayhi salatu wasalam, duke kërkuar se ku është që ta vrasi me qëllimin që të largojë një të keqe, një hije të rënd me demek që kish pushtu me këna asaj kohë. Mirë për rrugës takohet me një person i cili nuk u njihtes, është musliman dhe i thotë Umer, pare se të shkosh tek Muhammedi, a.s. shkosh if familjen tënde, ke motra jote Fatimia dhe tek burri motrës Saidi, pra, se ato janë bërë musliman. Shkon Umeri radiallahu anhu rrugës dhe dëgjon sahabin e nderuar Khubeyb ibn Adi, i cili po këndonte Kur'an, po mësonte Kur'anin. Pra profeti alayhi salatu wasalam, reformën e parë të cilën e zhvilloi ishte arsimimi. Nuk mund të kesh musliman dhe njeri pa arsim, pa kulturën e nevojshme fetare. Ndaj Umer radiallahu anhu që ishte njeri i kulturum, pra e gjen gjuhën me njeriu në kulturë, me njeriu në arsimum. Dgjoi Kur'anin, që nuk e kishte dëgjuar më parë, ç'është e vërteta. Dgjoi Kur'anin i cili këndohej dhe hyri më të shpejt në shtëpinë e të modrës, Khubeymi i cili e dgjoi zërin e tij u fshe. Aty i thotë Umeri radiallahu anhu që çfarë po bëni kështu, pra ç'ishte ky këndim? Asgjë, i thotë modra. Asgjë. Që një njeri i guximshëm, pra një njeri që nuk ta kursente edhe dejakun me pretekst duke ditë natyren e Omerit radiallahu anhu, ajo veproj duke fshehur atë çfarë këndonte. Tamam, domethënë për një natyrë kjo e cila kur konvertuan Islam u konvertu totalisht në bindje, totalisht në drejtësi. Dhe i thotë çfarë po këndonit? Thotë asgjë, dhe nisi të godas dhëndrin e tij, pra burrin e motrës, nisi ta godas derisa ndërhyrje e motra. Kur ndërhyrje e motra, pra e goditi dha atë, dhe e gjakosi. Kur e pa motrën në atë gjendje, kishte zemrën në gjoks, nuk kishte një shkëmb, nuk kishte një gur, pra ju trëndit zemra. Dhe i thotë e motra, thotë Umer, më shumë se të na vrasësh, çfarë do të bësh? Dhe i kur? Më shumë se sa të na vrasësh, çfarë do të bësh, thotë Umer? Thotë Umeri radiallahu anhu, lërmën i ta shikoj, pra ta lexoj vetë atë që po këndonit. Dhe nis i afrohet ta kapi, thotë motra, jo, thotë, ti je i pisët. Ti e i pisë duhet të lahesh. Të pytu Umeri se si, aty e mësojnë, del Khubeyb ibn Adi dhe i tregon për lutjen e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam, i cili kishtë thonë, pra, në të ditë ishtë lutë o Zot, ndihmoje dhe forcoje Islamin me një ndër dy Umeret, ku një ndër to pra ishte pikrish Umer ibn Khattabi radiallahu anhu, pasi u la dhe pasi e këndoj, kur anin famlart ishin ajetet e pare të surës Taha, Umeri radiallahu anhu, thot më thoni se ku ndodhet Muhammedi, duke dëshmu shahadetin, pra e deklaroj shahadetin, më thoni thot ku ndodhet Muhammedi. Ato ishin në mëdyshe se mos Umeri radiallahu anhu po në bënd dhe një vëprim dhe i dredhi, thot më tregoni se ku ndodhet dhe i thonë që është në shtëpinë el-Arqam, ibn Abil Arqam, shkoi Umeri radiallahu anhu për tek atje dhe sahabët lejmërun që po vjen Umeri, del trimi i madh Hamzai radiallahu anhu dhe thot, nëse ka ardhur për hajër bujërum, nëse ka ardhur për diçka tjetër, ne do t'i tregojmë vendin se ku e ka.
Thot pejgamberi alayhis salam, thot nuk ka ardhur Omerit vetëm se për të qenë një shpatë jona sot e tutje, pra do të jetë ndihmën tonë. Dhe kur hyn Omeri radhiyallahu anhu, një njeri i gjatë, pra është shquar për fizikun e tij të gjatë, të hollë, shpatullgjër, e ka kap pejgamberi alayhis salam pra për rrobesh dhe i ka thënë, a nuk ka ardhur koha Omer? Pra ngelet duke kundërshtu, pra nuk të ka hije ty që ti të vazhdosh të kundërshtosh, thot Omeri ka ardhur koha, thot i dërgumi Allahut. Ka ardhur koha, thot i dërgumi Allahut, deklaroi shahadetin dhe aty nisi një jetë e re për Omerin.